për shëndetje të dashur meqë. Sot kam zgjedhur të ledzoj për ju kapitullin e 13 nga libri Shkenca e Madhështis të autorit Wallan Swatlës të përkëthyre nga Mimoza Thoqi. Mendimi Madhështoria rihet vetëm duke menduar në mënyrë konstante për mendimet e më Askush nuk mund të bëhet i madhë Në personalitetin i ashtën, derisa nuk është bërë i madh nga brenda. Dhe asnjë nuk mund të jetë i madh nga brenda, për derisa nuk mendon. Asnjë shume edukimit, ledzimit ose studimit nuk mund të ju bëjt të mëdhen pa mendim, por mendimi mund të ju bëjt të mëdhen me pak studim. Në përgjësi, ka shumë njerëz të cilët mundohen të bëjnë diqka për vetë vetën, duke lexuar libra pa menduar dhe të tillët do të dështojnë ju nuk zhvilloheni mentalisht nga ajo që lexoni por nga ajo çfarë mendoni për atë që lexoni të menduarit është puna më rëndë dhe më raskapitëse prandaj shumë njerëz zbrapsen nga ajo zoti na ka formuar ashtu që gjithnjë të jemi të bashkuar me mendimin ne duhet ose të mendojmë ose të punojmë në mënyrë që t'i largohemi mendimit. Nxitimi i vazhdueshëm drejt kërkimit të kënaqësisë, në të cilën shumë njerëz e shpenzojnë kohën e tyre të lirë, është vetëm një përpjekje për t'u shmangur mendimit. Nëse janë vetëm ose nëse nuk kanë diçka zbavitse që do t'u atërhiste vëmendjen, siç është një novel për të lexuar, ose një shfaqje për të parë, ata duhet të mendojnë dhe që t'i ikin mendimit, ata i drejtojnë noveles ose një shfaqje e dhe paisjeve të pa fundëta për argëtim. Shumë njërës shpenzojnë kohen e lirë në pjesën më të madhe duke u munduar t'i ikin mendimit dhe jo rasisht janë aty ku janë. Ne asë njëherë nuk do të jecim për para deri sa të filojmë të mendojmë. Ledzo më pak dhe mendo më shumë. Ledzo për gjëra të më dha dhe mendo për pyetjet dhe qështjet të më dha. Në tani kemi në jetën tonë politike disa personalitetet të më dha. Politikanët tani janë shumë. Nuk është Lincoln, nuk është Webster, e as Clay, as Calhoun, as Jackson, pse? Pse? sepse bursheta si të sotëm mirën vetëm më punë të pista dhe qështjet e vogla, vetëm për dolarët dhe centët, për për shmërin e partisë e suksesit, për për material, pa marë parasysh të drejtat etike. Të menduarit në këta linja nuk të rretë shpirë të ratë më dhejnë, bursheta si të kose linkonit janë marrë me qështjet të së vërtetës së përjetëshme, për të drejtat njërzore dhe drejtësin. Njërzit mëndonin drejnë motiveve të mëdha, ata mëndonin mendimet të mëdha dhe u bën njërz madhështor. Të menduarit, jo vetëm një diturie pak ose informacioni e bën personalitetin. Të menduarit është rritja, ju nuk mund të rritën i pëmenduar. Zdo mendim, siel mendimin tjetër, shkrua një një dhe dhe të tjera do të të ndjekin atë dërsa të shkrua një një fletë. Ju nuk mund të matë një thelësi në mendje suaj, sepse nuk u asë pun e asë kufi. Mendime tuaj atë të para mund të jenë të papërpunuara, por për deri sa të vazhdoni të mendoni mendime më të vlepshme për vetë vetën, të të nëzisni që lizat të reja mendore dhe do t'i aktivizoni ato dhe do t'i zhvilloni aftësi të reja. Trashegimia, rethi dhe rethanat të gjitha duhet ju bëjnë rrug juve. Nëse ju praktikoni mendim të qëndrueshëm dhe të vazhdueshëm, por në anën tjetër nëse ju neglizhoni mendimin për vetveten dhe vetëm përdoni mendimet e njerëzve të tjerë, ju asnjëherë nuk do të, të dini se për çfarë jeni të aftë dhe do të vtis një si të paaf për gjithë shka. Nuk mund të ketë madhështi reale pa mendim original. E gjitha që njëri u e bën nga jashtë është paracitja dhe kompletimi i mendimit të ti të brendshën.